Një 72 vjeçar me inicialet IM në fshatin Porodin të Korçës është proceduar penalisht në gjendje të lirë. Prokuroria filloi procedimin ndaj tij pas një denoncimi nga nusja e djalit për ngacmim seksual. Prokuroria e Korçës filloi procedimin penal në gjendje të lirë për shtetasin IM 72 vjeç, banues në Porodin të Korçës për veprën penale të ngacmimit seksual pas kallëzimit të bërë nga nusja e djalit të tij, e cila pretendon se është ngacmuar seksualisht nga ky shtetas. Materialet I kanë kaluar prokurorive të rrethave gjyqësore Korçë dhe Pogradec për veprime të mëtejshme.